Çelim seancën dëgjimore për subjektin e rivlerësimit, zotin Dritan Prençi, prokurori I përkohshëm në prokurorin pranë gjykatës së shkallës së parë për krime të rënda në Tiranë. Komisioni I pavarur I kualifikimit, si një institucion kushtetues që ka për qëllim promovimin e një sistemi të pavarur drejtësie, ka kryer procedurat e rivlerësimit për këtë subjekt, në përfundim të cilave, ndodhemi sot këtu në këtë seancë dëgjimore. Kjo seancë zhvillohet në përputhje me nenin 55 të ligjit 84/2016. Falenderoj mediat e pranishme në sallë, publikun e nderuar dhe I ftojmë të zbatojnë me rigorozitet rregullat tashmë të njohura të Komisionit të pavarur të kualifikimit për marrëdhëniet me mediat. Ju kujtojmë se nuk lejohet lëvizja e kamerave në përsall, nuk lejohet regjistrimi apo fotografimi I subjektit të rivlerësimit apo dhe të publikut. Kjo seancë do të zhvillohet sipas kësaj procedure. Së pari, relatoria e çështjes do të shpjegoj procedurën e ndjekur për rivlerësimin e subjektit, si dhe rezultatet e hetimit kryesisht. Më pas, subjekti I rivlerësimit ka të drejtë të paraqes shpjegime në raport me relatimin e bërë nga relatoria e çështjes. Antarët e trupës, si dhe vëzhguesi ndërkombëtar, kanë të drejtë t'i drejtojnë pyetje subjektit. Në përfundim të seancës, do të ftohet subjekti I rivlerësimit të shpreh qëndrimin e tij për këtë procedurë. Ju njoftojmë se kamerat mund të jenë të pranishme deri në momentin që do të jepet fjala relatores së çështjes. Më pas do të ftohen për t'u larguar. Sigurisht në sallë mund të qëndrojnë gazetarët, të cilët lejohet të dërgojnë mesazhe nëpërmjet telefonave të tyre, por nuk lejohet të bëjnë foto apo video regjistrime. Në rast se këto rregulla nuk do të zbatohen nga ana juaj, do të kërkohet shoqërimi juaj nga salla dhe nuk do të lejoheni më në seanca të tilla të ardhshme. Fillojmë me prezantimin e trupës. Kjo trup gjykuese përbohet nga unë, Genta Tafa Bungo, kryesuese e trupës, zonja Pamela Qirko, antare, si dhe zonja Suela Zhegu, relatore e çështjes. Trupa asistohet nga sekretare gjyqësore zonjusha Olsida Goçaj, me cilësin e vëzhguesit ndërkombëtar në këtë seancë, merr pjesë zoti John Leonardo. I ftuar për të dëgjuar në këtë seancë është zoti, ju lutem prezantoni. Mikrofonin ju lutem. Dritan Prençi, aktualisht në detyrë prokuror në prokurorin pranë gjykatës së shkallës së parë për krimet e rënda Tiranë. Karta juaj identitetit? Sekretaria, lutem. Po, e dispozoj. Zoti Prençi, kjo trup gjykuese, si dhe vëzhguesi ndërkombëtar, kanë të drejtë t'ju drejtojnë pyetje, ndërsa ju, në përputhje me pikën 3 të nenit 55, keni të drejtë të refuzoni të përgjigjeni. Por ju kujtojmë që I gjithë qëndrimi juaj në këtë sens, ashtu siç është marrë parasysh edhe qëndrimi juaj gjatë procedurave të rivlerësimit, do të konsiderohet në përfundim të këtij procesi. I keni marrë të gjitha materialet e dosjes në dorëzim, zoti Prençi? Mikrofonin të lutam. Po, jemi një orë dhe I kemi marrë të gjitha aktet. Okay. Për subjektin e rivlerësimit, zoti Dritan Prençi, kjo trup gjykuese ka vlerësuar të zhvilloj procesin mbi bazën e tre kritereve të parashikuara në pikën 2 të nenit 4 të ligjit 84/2016, mbi kriterin pasuror,
atë të figurës, si dhe vlerësimin profesional. Atëherë, për para se t'ja jap fjalën relatorës së çështjes, ju lutem kamerave. Faleminderit. Ndërkohë që kamerat dalin jashtë, ju rikujtoj të gjithë të pranishmëve të marrin masa për të përdorur mjetet elektronike pasi.